Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 93.2 MHz. Siç e dini, çdo të hënë mërkurë dhe të premten ne vinë me emisione shumë interesante në ciklin e emisioneve Shoqëria në Fokus. Sot në fakt jemi me një mikesh ndihme tepër të veçantë, Migena Kurushi, e cila është le të themi specialiste psikologe që merret gjithmonë me fëmijët me probleme në zhvillim. Përshëndetje Migena. Përshëndetje dashur. Të falenderoj që bure pjesë e emisionit dhe uroj që këshilla që ne do japim sot të jetë tepër të vlefshme, pasi tema që do trajtohet sot është le të themi jo vetëm fragile, por ndoshta edhe e panjohur për auditorin shqiptar apo jo Migen. E panjohur, e patrajtuar, edhe pse është një çështje që na përket, por ende mbetet e panjohur tek ne. Pra le të themi ne sot do flasim për ADHD-n, i cili është një problem, një lloj çrregullimi me hiperaktivitetin. Pa. Dhe ka të bëjë me ato fëmijë që cilët ne nganjëherë i trajtojmë në mënyrën e gabuar. Do ishte mirë të dimë çfarë është ADHD-ja dhe pastaj edhe prindrit edhe por edhe rrethet shoqërore të veprojmë me këta fëmijë në mënyrën e duhur. Çfarë është ADHD-ja? Na fol çik gjër në lidhje me këtë problem. ADHD, hiperaktiviteti, është një çrregullim apo shpërqendrim i vëmendjes si i shoqëruar shpeshherë me hiperaktivitet apo superaktivitet. ADHD-ja është një brain disorder, një çrregullim biologjik, le të themi. Individet me ADHD karakteristikë tyre kanë hiperaktivitetin ose superaktivitetin. Kur themi hiperaktivitet, tregon që janë raste më të lehta, ndërsa superaktivitet janë shumë më të rënda. Kur kanë superaktivitet, individet me ADHD këshillohen të trajtohen me medikamente, edhe pse kjo nuk është gjë shumë e mirë dhe e këshillueshme, por mund të trajtohen me medikamente, ndërsa kur kanë thjesht hiperaktivitet, atëherë ne këtu kemi ndërhyrje, është e nevojshme ndërhyrja me terapi zhvillimore. Hiperaktiviteti, ADHD-ja, i shfaq shenjat e saj që në moshën foshnjore, pra një individ që në momentet e para kur vjen jetë, ne mund të arrim ta lojmë, por jo ta diagnostikojmë, mund të shikojmë që ka diçka që nuk shkon, që nga ato çrregullimet e gjumit, çrregullimi në të ushqyer, domethënë nuk bën një jetë sikurse të gjithë fëmijët e tjerë, por është pak më i vështirë, tip më i vështirë për të mbajtur kur është fëmijë flasim. Pastaj në moshën e kopshtit dhe në moshën shkollore janë edhe më të dukshme. Që të diagnostikohet një individ me ADHD duhet një periudhë për mbi 6 muaj. Ne nuk mund të kurse si ta diagnostikojmë një individ tani për pastaj. Le themi që t'i bëjmë një konsult dhe një diagnostikim të shpejt, por duhet kohë. Në fakt, Migena është edhe drejtoresha e Fondacionit Ndërtohet Ardhmen, i cili ka si fokus, le të themi, të edukoj, të evidentoj, të argëtoj, por dhe të ndihmoj fëmijët me probleme në lidhje me zhvillimin. Pra fëmijë që kanë probleme psikologjike, logopedike, dislektike dhe të hiperaktivitetit. Dhe së fundmi, Migena më flit një çik për filmin me metrazh të shkurtër që ju keni bërë së fundmi. Pra ku konsistoi ai dhe pse e morë këtë nis? Çfarë doje ti thoje botës me anë të këtij filmi? Unë personalisht kam qenë në promovim edhe vetë një fjalë që kisha ishin lotët në fakt. Ishte realisht film që përçoi goxha impakt tek të gjithë ftuarit që ishin në sallë. Si fillim, dua të them që Fondacioni Ndërtohet Ardhmen operon prej 2 vitesh në qytetin e Tiranës. Ne fokusin e kemi ke individët me handikape, qofshin këto mendore apo fizike. Karakteristike jona është që implementojmë tek të gjithë fëmijët vetëm terapitë individuale, pra çdo fëmijë trajtohet individualisht tek ne, jo në grup, sepse dihet që terapia individuale është shumë më efektive se sa terapitë të grupit. Pse një projekt mbi ADHD hiperaktivitetin? ADHD hiperaktiviteti më së fundmi tashmë ka filluar të evidentohet më kollajt pak të nga nënat dhe të kërkojnë të dim pak më shumë mbi këtë handikap dhe ta trajtojnë ato. Në muajin shkurt vjet unë solla librin tim të parë mbi ADHD hiperaktivitetin. E pash që duhet patjetër të prekej kjo temë, patjetër të njihen edhe më shumë, jo vetëm nënat, por specialistët e shëndetit, terapistët e zhvillimit, të gjithë, qofshin profesionistët, qofshin prindrit. Në ambientet e zyrës më erdhi një zonja Albana ku kërkoi një kopje të librit. E pash që ishte vërtet e prekur kur mori librin dorë dhe kjo gjë më bëri të pyes pse kjo emocion? Pse kjo reagim? Po, pse kjo reagim? Atëherë ajo fillon të më tregoj historinë e jetës saj. Historia aty për ty është historia e zonjës Albane me të birin, me djalin e saj.
mes filmi aty për ty realisht përçon shumë mesazhe të mëdha. Si fillim ajo si nën dashje pa dashje në mënyrë instinktive i ka ardhur të dhe ka implementuar dy terapi shumë suksesshme që aplikohen sot tek fëmijët me hiperaktivitet, jo vetëm tek fëmijët, por ke individët me hiperaktivitet, terapia nën plus programet edukative dhe terapinë me modifikimit të sjelljes. Ajo me vullnetin e saj të pamposhtur dhe me dëshirën e saj të madhe, me dëshirën prej nënë që donte ta shikonte të birin sa më të suksesshëm dhe jo të dërzohe përballë vështirësive, ja doli mban. Ne kemi dashur të përçojmë shumë mesazhe. Mesazhin e parë kemi dashur ta përçojmë për nënat që mos të dërzohen kurse si përballë vështirësive të fëmijëve të tyre. Vërtet, fëmia është dhurat prej Zotit dhe si i tillë duhet të trajtuar dhurat dhe amanet, se fëmijët ne që të gjithë kemi amanet dhe si i tillë duhet të trajtuar më së miri. Mesazhi i dytë që kemi dashur të përçojmë ka qenë tek baballarët. Ata shumë inexistent. Edhe tek filmi aty për ty është e qartë që babai i djalit ose bashkëshorti i zonjës Albana ishte dhe nuk ishte. Mesazhi i dytë ishte për baballarët që pas atyre brohorimave në të ardhmen, suksesit fëmijëve të tyre, të ketë qëndruar pse jo dhe pas këtyre brohorimave, po, një farë puna e prindit të babait. Mesazhi tjetër për mësueset. Ti me realist, të punosh me fëmijët me ADHD dhe hiperaktivitet është vërtet e vështirë, pasi karakteristike e këtyre janë ato një lëvizshmëri e jashtëzakonshme. Shpërthime dhe impulsivitet. Po, janë pa përqendrim, nuk kanë përqendrim, kanë një vështirësi të telluar në nxënje dhe normalisht puna e profesionistit e mësuesit është pakës më e vështirë për këta individ. Dhe prandaj ne kemi dashur të përçojmë mesazhin që dhe ato të jenë vërtet krah ndihme, të bëhen ndihmës për këta fëmijë. Dhe jo penges, pasi rasti në fjalë kishte një dhunë psikologjike të jashtëzakonshme nga mësuesja e klasës parë, kryesisht përpos dhunës psikologjike degradoi situata dhe në dhunë fizike. Dhe ne këto nuk duam kurse si që t'i dëgjojmë dhe të... Pa të jepi le të jepi pjesë këtyre lloj skenave dhe mund të jetë fëmia jonë, por mund të jetë edhe shoku i ngushtë i fëmisë tonë. Mirë, po problemi më i madh është mosnjohja në fakt e këtyre dukurive apo jo? Absolutisht. Në fakt unë Migena do të doja të mflisje një çik në lidhje me hiperaktivitetin, me ndjenjën e impulsivitetit, me ndjenjën e të lirit si i pavëmendshëm. Pra si çfarë sjellësh ka një fëmijë hiperaktiv dhe si mund ta ndihmojmë ne? Qofsi prindër, qofsi edukator, si mësues, qofsi psikolog, qofsi familjar të këtyre fëmijëve. Shpeshherë hiperaktiviteti në moshë të vogël tek fëmijët ngatrohet me këto llastimet, me përkëdhelitet e pruara, po as pak nuk është. Hiperaktiviteti, duke qenë një brain disorder, vjen me vështirësi teksuara në nxënje. Dhe familjari, nëna ose babai arrin ta kuptojnë shumë lehtë që fëmia i tyre nuk është konform le të themi në zhvillimin mendor me bashkëmoshatarët e tij. Ato kanë një paqëndrueshmëri të theksuar, nuk dinë të luajnë, të jenë fëmijë të qetë, nuk dinë të presin radhën, nuk dinë të flasin pas radhës. Kanë një mungesë të theksuar durimi. Gjithashtu kanë dhe impulsivitet. Nuk presin që ti t'i japësh fjalën, por ama e marrin fjalën pa ja dhënë ti. Kjo dallohet shpesh në moshën shkollore. Tjetër gjë, individet me hiperaktivitet kanë dhe tipare të theksuara të agresivitetit, qoftë agresiviteti hapur, qoftë agresiviteti mbyllur. Në momentin kur këta individ ne nuk i plotësojmë një dëshirë të tyre, ato reagojnë me agresivitet. Fatkeqësisht, problemi është që ky agresivitet duket sikur sjellje pahishme dhe ne reagojmë ndaj, domethënë, nganjëherë në gabimisht reagojmë me dhunë ndaj dhunës. Pikërisht, dhe këtë e agravon. Problemi është që ne duhet ta analizojmë pse vjen kjo dhunë. Të bëhemi, le të themi, të pjekur, të rritur siç jemi, se një fëmijë edhe në kushte normale nuk dhunon kot, dhe jo në kushtet që ai ndikohet nga të tjerë faktorë në fakt apo jo. Absolutisht, dhe duke pasur reagimin jo fort të hishme nga ana e prindërve, ata e agravojnë edhe më shumë. Në momentin kur prindrit e shikojnë që fëmijët tyre
po kanë reagime shumë jo të hishme në krahasim me bashkëmoshatarët e tyre, ata duhet të ndërgjegjësohen dhe duhet të kërkojnë patjetër ndihmë nga specialisti. Mos të arrijnë ta paragjykojnë ato të parët fëmijën e tyre. Shpeshherë më ka ndodhur dhe në fondacion kur jam vënë në dieni nga pediatrit e zhvillimit që fëmija ka nevojë për një konsult pasi mund të jetë mund të vuaj nga çrregullimi ADD i hiperaktivitetit, aty gjendemi ose aty fillon prindi pastaj ngren krye dhe thot jo fëmia im nuk ka dhe lën thellohet edhe më shumë problematika. Ato duhet ndërgjegjësohen dhe duhet patjetër të reagojmë. Kjo për të mirën e fëmijës. Çfarë si identifikohet? Ka ndonjë analizë specifike që mund të ndodhi identifikimi i kësaj i këtij problemi, le të themi? Si fillim e identifikon pediatri i ose mjeku i lagjes, si ta themi ndryshe, vetë me anë të një testi, me anë të një pyetësori. Më pas, nëse ai shfaq shenjat se që të arrim të diagnostikojmë dikë, duhet të paktën individi të shfaqë 70% të shenjave, nga ai pyetësori paktën 70% të jetë po. Tjeti i përafër, do me thënë që me kjo lloj testi zhvillohet në, do me thënë, zhvillohet në për qëndra të ndryshme, si që është ndryshme dhe të tjera qëndra që merë në shëndetin me ndarë. Dhe kur fëmija shfaq 70% të këtyre shenjave, atyre është e këshillueshme të fillojmë me terapinë sjellore. Pra, terapia sjellore ku konsiston, Mirina? Si fillim me terapinë e modifikimit të sjelljes. Janë disa terapi të ndryshme që aplikohen tek këta individ, po e para që këshillohet është terapia e modifikimit të sjelljes, duke i bërë në mjedini, pasi shpesh na ndodh që ose themi 80% e rasteve të fëmijëve që na kanë ardhur tek fondacioni kanë qenë në moshë 7 vjeç e lartë. Dhe ato janë të ndërgjeshëm që janë shumë të shkatët se bashkëmoshatarët e tyre dhe duke i vënë në dieni, duke janë bërë të qartë që ti je pak më i prapët se shokët e tu, duke janë bërë të qartë le themi pak më i lëvishëm po si të themi pak të kujdesim që dhe ata mos lëndohen, ne kemi të qartë që fëmijët me hiperaktivitet janë ndjeshëm si gjithë fëmijët e tjerë dhe normalisht të tilla etiketime pejorative nuk është se i ndihmojnë ata të përmirësohen. Absolutisht. Duke zakonisht janë mësuar ta gjojnë kudo, ti i prap, ti është bërë si refren. Dhe të gjojmë një zë që thotë, jo, ti vetëm je pak i lëvizshëm. Po, absolutisht. Ndërhyrje në terapinë sjellore të këtyre fëmijëve konsiston duke i vënë, duke i bërë të jenë në dieni, domethënë të asaj çka ato kanë. Kuptohet, do përdorim terma sa më të zbutura që dhe ato mos të lëndohen. Pastaj e dyta që aplikohet është terapia nën plus programet edukative, duke i mësuar nënës trajtime të ndryshme se si mund ta ndihmojë dhe ajo fëmijën. Pasi nëse tek ne fëmija është vetëm një orë gjatë gjithë ditës, nëna e ka 23 orë të tjera dhe ku ka më mirë se sa të mësohet nëna se si ta trajtojë të voglin e saj. E unë fakt këtu do të kaloj, si mund ta ndihmojmë në kushtet e shtëpisë, normalisht specialisti e din si e ndihmon. Por nëna që puna gjën në këtë moment, pasi ne dim që kanë nëna në zona rurale të cilat nuk mund të thojnë drejt terapistëve, por kanë nëna të cilat nuk kanë edhe mundësinë ekonomike të nxjerrin terapeutin, kështu që si mund të ndihmojnë nëna në kushtet e shtëpisë, pak a shumë çfarë duhet të kërkojnë, çfarë duhet të gjejnë. Normalisht një konsult me një terapist i cili i jep është gjëja ideale, po sepse ne do rekomandojmë edhe fëmijët e tjerë si e trajtojnë të fëmijën, sepse s'ka një fëmijë në familje, ka edhe fëmijë të tjerë, ose edhe prindin mashkull, ose edhe gjyshorit nëse janë prezent në familjet tona. Pra si mund të ti këshillojmë pak këto prindër që na gjojnë në këtë moment? Në radhë të parë do të këshilloja shumë, pasi element kryesor është dieta ushqimore. Ti shmangin të gjitha këto gjërat e dëmshme, çfarë janë pijet me gaz, sheqernat, të gjitha këto nëna duhet t'ia shmangin pasi ato evonojnë edhe më shumë atë progresivitetin të fëmijës. Përpos dietës ushqimore, dashuria në radhë të parë dhe kreativiteti dhe durimi janë çelësat e punës me individet me hiperaktivitet. Duhet mundohen që mos ia bëjnë gjërat monotone, të mundohen që çdo ditë ti afrojnë dhe t'i mësojnë gjërat në forma të reja, në ambiente të reja, pasi monotonia bëhet shumë e bezdishme tek këta fëmijë dhe ato e kanë të pamundur të bëjnë të njëjtën gjë për ditë. Të mundohen të, nëse janë të ulur për të bërë detyrat, të shmangin sa më shumë atë qëndrimin e gjatë, ti krijojnë pauza fëmijëve të tyre, le themi nëse i mbajnë 20 minuta ulur, pa tjetër të bëj 5 deri në 7 minuta pushim, pasi ato nuk
për ato është inekzistent përqendrimi me një kohë të gjatë, kanë të pamundur të përqendrohen për një kohë të gjatë. Tjetër, për nënat, të mundohen që çdo gjë që t'i mësojnë me anë të lojës, t'i sjellin si në formë loje atë çka ato po i mësojnë. Mos t'i marrin me dhunë, mos të ushtrojnë dhunë, pasi ato pak mund t'jen vetë me agresivitet dhe pak ja ushim prindrit e tyre, atëherë kjo do jetë edhe më shumë e dëmshme për fëmijën. Sepse prindrit zakonisht e përqendrojnë te fakti që po më kundërshton dhe nuk po mbindesh. Në fakt nuk është ajo, nuk ka lidhje, domethënë thjesht ne ashtu e shohim, nuk e kuptojmë, sepse ne nuk jemi specialistë. Prandaj këto edhe ne prandaj vendosëm ta bëjmë misionin miq të dashur me Migenën, që nëse ndonjëri nga juve ka parë të tilla sjellje të fëmia, do ishte mirë të bëni testin për cilën Migena foli, për të përcaktuar nëse është fëmijë hiperaktiv apo është thjesht mirë pak i lëvizur. Absolutisht. Tjetër që do të këshilloja ishte është të punojnë me vetëvlerësimin e këtyre fëmijëve, mos të dorëzohen që me vështirësitë e para që ato shfaqin, t'i bëjnë të zbulojnë talentin, se çfarë talenti ka fëmia e tij, nëse ato e shikojnë që e ka të vështirë pjesën e matematikës për shembull, dhe janë më mirë me pjesën e leximit, shkrimit, atëherë ti mshën më shumë kësaj pjese, patjetër duke mos i lënë pas dore dhe shkencat eksakte. Në fakt kjo vlen për të gjithë fëmijët, kur ne fëmia ka një talent, ti do të stimulosh më shumë aty ku ka talent sesa në fushat e tjera. Absolutisht. Por të punojnë shumë dhe me ti bëjnë këta fëmijë të duan vetveten në radhë të parë, sepse duke qenë është ajo që dhe ti the më parë, pak më parë entel, që duke qenë se janë gjithkohë stretuar nga pjesa, ti je shumë i prapët, ti nuk më dëgjon, atëherë ato ka raste që kur hyn në shkollë patjetër që i kanë shumë më terma më të dëgjuar nga të gjithë individët që duke filluar nga mësuesi, nga shokët e klasës, dhe ata kanë ndodhur shpeshherë që të mbyllen në vetvete duke pasur një ndjenjë nënvlerësimi për veten e tyre. Por në momentin kur këta fëmijë shkon në nënvlerësim, atëherë edhe rezultatet janë shumë të avashta për të mos thënë që mund të jenë edhe mund mos ketë fare rezultat. Gradualisht le theme, gradualisht. Çdo gjë me kohën e vet, por unë them që më e rëndësishme nga gjitha është që ne në momentin që merremi me të fëmijë duhet të kemi shumë durim, apo jo Migena? Dhe pjesa më e rëndësishme është të bëhemi dhe të mirëkuptueshëm edhe për prindit që kanë të tillë fëmijë. Pasi mund të kemi një kolege pune që ka një fëmijë me hiperaktivitet, normalisht ajo ndjehet e lodhur, mund të ketë shpërthime, pra të jemi njerëzor ndaj kësaj, nga kësaj problematike. Të ketë në këtë botë fëmijë autik me spektrin autizmit, fëmijë me sindromën Down, fëmijë me ADHD, fëmijë me probleme fizike, nuk është zgjedhje. Pra ata vinë si dhuratë për ne, nuk kemi ne që i zgjedhim ato. Por ama ne kemi detyrim, si pjesë e kësaj shoqërie, të shërbejmë shoqërisë. Pra, edhe këtyre familjeve që kanë të tillë fëmijë, minimalisht jemi të kuptueshëm. Për shembull, një fëmijë hiperaktiv mund ta rrezojë fëmijën në lojë sipër. Por kur është evidentuar si i tillë, ne do bëhemi të kuptueshëm, dhe ja shpjegojmë edhe fëmijëve që ky nuk ka asnjë gjë që nuk shkon, por është pak i lëvizur, dhe derisa ai fillojë të edukojë sjelljet e veta, ne do ta mirë kuptojmë. Jo të tregojmë agresivitet dhe të kapim prindin. Është një tendencë e madhe, të paktën tek. Unë fakt doja të ndalesh në çike këshillimi auditorit më shumë se sa vetë prindërve që kanë të tillë fëmijë. Është kanë tendencë të madhe dhe mësuesit, prindrit ta paragjykojnë fëmijën pa e njohur akoma. Teksa po flisje për pjesën e paragjykimeve dhe mos ndihmesës të këtyre fëmijëve, më erdhi në mend një histori që e kemi kaluar vetëm para pak kohësh tek fondacioni, ku unë trajtoja një fëmijë me hiperaktivitet në moshën 11 vjeçare. Fëmijët me hiperaktivitet kanë dallime normalisht nga individët me autizëm. Individët me autizëm mund të kenë dhe ADHD hiperaktivitet, ndërsa individet me ADHD hiperaktivitet, të diagnostikuar me ADHD hiperaktivitet, nuk janë autist, ato janë krejtësisht tjetër gjë. Rasti që trajtoja ishte 11 vjeç në klasën e 3 dhe pritej të shkonte në klasë të 4. Do të ndronë të shkollë, nga shkolla private do të aqonim në shkollë shteti, kur dëgjon mësuesja e klasës së djalit që do t'i vinte një djalë me ADHD me çrregullim të përqendrimit,
Në moment pa e njohur djalin, filloi të ndihesh keq, filloi u ndje e papregatitur. Domethënë, shfaqë shenja mos dëshire dhe mos pranimi në klasë të këtij fëmije. Dhe në momentin kur u prezantua me fëmijën, në momentin kur pa fëmijën, që ai ishte shumë i dashur, edhe pse është më duhet theksojmë se individët që janë me ADHD hiperaktivitet vërtet kanë vështirësi në nxënje, por ama nxën. Nuk është se nuk nxën dhe kanë rezultate. Po të punon shumë fort me këta individ, patjetër që ka rezultate. Plus që nuk është karakteri për hershëm ADHD hiperaktiviteti, po të kalojmë dhe adoleshencën, atëherë fillon dhe zbehet, ulet impulsiviteti i tepruar, këta individ bëhen më të vetëpërmbajtshëm, kanë nivele më të larta të nxënjes se ç'i kanë pasur në moshë të vogël, por gjithmonë duke u trajtuar. Dhe siç po thoja, kur mësuesja u prezantua me këtë djalë, atëherë u ndje krejtësisht të surprizuar, pasi pa ishte tjetër për tjetër nga ajo çka ajo kishte imagjinuar. Dhe vërtet filloi ta ndjente veten në faj sepse ishte ajo e para që e paragjykoi këtë fëmijë. Nuk shfaqë shenja pranimi dhe ndihmeset para sa shfaqë pjesën e paragjykimit. Por ky mos pranim, ky paragjykim është shumë vërtet shumë i dëmshëm tek ata për të mos e prekur pastaj dhe më të cekur pjesën e familjes të nënës, si do ndjehej nëna të edhe të babait pa diskutim. Ne kemi shprehur tek historia aty për ty që është këta prindër pak kanë vështirësinë e të pasurit një fëmijë me nevoja të veçanta. Po t'i shtojmë dhe pjesën e paragjykimit, mos pranimit, mos ndihmimit nga ana e shoqërisë dhe rrethit shoqëror. Po, ku jetojmë, atëre jeta e tyre bëhet shumë e vështirë. Ne duhet t'i ndihmojmë dhe t'i lehtësojmë atyre vështirësinë në të cilën ato po jetojnë, e jo ti bëhemi i krah ndihme për të theluar edhe më shumë problemin e tyre. Tek pisa, ke historia aty për ty, jo pa qëllim u quajt, aty për ty, sepse fokusi kryesor është i nënës, e cila nuk u dorëzua kur për ballë vështirësisë të dëbirit, edhe pse kishte një munges të theksuar ndihme nga familjarët, nga mësuesi i shkollës djalit, ajo nuk u dorëzua, përkundrazi duke e parë se sa më shumë të shfaqnin shenja mos ndihmimi njerëzit që rrethonin, aq më shumë afrohej ajo drejt djalit të saj. Mi gjena një këshill të fundit, pasi jemi minutat e fundit e emisionit, lidhje me hiperaktivitetin edhe për gjithë gjuesit tanë që përna gjojnë këta momente. Unë tani më duke si kur do të përsëris vetveten, por jo vetëm një përmbledhje me 2-3 pika. Dua të them, e rëndësishme është për të gjithë familjarët e tyre që në momentin kur për të gjithë këta familje që kanë fëmijë me fëmijë të vegjël, në momentin e parë kur e shikojnë që ka diçka që nuk shkon me fëmijën e tyre, ai po bën dallim nga bashkëmoshatarët, ai po duket ndryshe nga bashkëmoshatarët, e reagojnë sa më herët aq më mirë, që në mënyrë që ti nisim ndërhyrjen e hershme, ndërhyrja e hershme është shumë efektive në krahasim me ndërhyrjet e tjera. Të mos dorëzohen përballë problemit, se vërtet fëmia është një dhuratë dhe ka nevojë për prindrit. Ai është thjesht një qenie e vogël pafajshme që nuk e kanë kurrësi logjikën e të menduarit dhe të vepruarit sikurse prindi. Mikina, të falenderoj shumë për mënyrën se si na e shfaqe temën edhe problemin e hiperaktivitetit, edhe uroj vërtet që ti kemi ardhur sa të pak në ndihmë miqve tanë. Mikina, do ta kemi herë pas here në të tjera emisionave, Mikina, për të folur për të tilla problematike dhe për të ardhur në ndihmë të gjithë dëgjuesve që në fakt i ka qasur jeta me këto lloj problemesh, dhe ne nuk do mbyllim syt kur na vijnë problemet, por do gjejmë rrugën si të zgjidhim ato. Apo jo? Pa tjetër që po. Faleminderit e dashur. Faleminderit ty. Dëgjues të dashur, jeni në programacionet e tjera të Radio Ngjishit, së bashku do ritakohemi përsëri. Deri atëherë, mirë dëgjofshim. Përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmije, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmije me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra, prindërimi është sfidë, edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tan. Për të qenë fëmijët tan të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Përmbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik, si dhe çrregullimi i shijes, që sjell çrregullim në ushqyerje, janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte. Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1.